Așa ce televizor cu uște și uicea cu acea scoa. Șol, șol, pac, șol. Oh, ciu ciu cuș. Ča? Te od blid ve. Meš ko me ti blid njad ve. Co pa me ti bolo do blid që tu edhe me mjord vet me boma si i kem ke cenet. Po shkoj na bre. Pret, Opa, pret. telefon, ty telefon ja? Një mesaj pej bankes. Qu, qu e të Oh, shpejt në bank. Shpejt, pedi. për kredit. Valla i kem bomot. Allah i pedi për qa. Hep, hep që të gjipin e bot. Merëm... Hajt. A thoi qa be kush pagu ujeve ka pak pagu ujeve he që do Qa mu me be bo, kujve. qa me Ajt, bo, nuk kisha. ajt, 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 lele. Qure kush, unë bëshkete kjo qiga, e për me bo punën me dalë të kjo djali, mës po mirë me i vesh ma let. Thua? Po valoj, se pak me na që u zonë një bimë, atë qikës s'kem shka i bojmë. Valla mire kiti. Rrë dhe shpak qëtë, mës hinë. Okej. Vesh të foli me këtë zonë jushë. Okay. Të shqyëm veç pak zonjushën. Oh, zonjusha ka kaq atje. Përshëndetje. Aha. Do më thonë mujna me shku ta ideali, po. Ajmë ditë. Ju kur se bona punën, hec. Po, okej. Hajde të vazhdojna. Nashta pe ikum të shushë se here po pështojna se Allah, shumë mush, me probleme pështu, kena. me pështu, me pështu, me më kështë s'pëdinë se. Përshëndetje. O, përshëndetje. Na thaja goca ne me ardhë këtu për një kredit që e kena. Po, emrin që e ki? Kusha. O, kushtrem. Po. Ti që 8 mujës pas ke bo pages këto? Bashtet mu i koa. Që 8 mujë pas ke pa pagu këto, dhe me thonë nuk o kështë e konë në bank heqë. Jo, nësa di që 5 mujë që apo thumua me te. Me di që 3 mujë. Ja, këtu po shkruan që 8 mujë i ki pa pagesë, dhe me thonë nuk e pagu heqë. Mare, ty nga që po thama e mund me shkujte 13 mujë, pa unë e di që 3 mujë. Edhe unë e di që 5. Këtu mu sistemi po ma qëtë 8 mujë, dhe me thonë du të mi pagu të 8 mujë. Jo, edhe me pare si apën. Na pare si e pëm që është me pagu 8 mujtë vre në banka, e normal te. Okay, nëse nuk bo një pages, vi me konfiskojmë komplet Kanë firmën, mëre do më thonë s'ka konfiskan konë. jo. Bon, të qka, qka? Okej, vjen për mbarusi, do më thonë mirë është vesh me ta, a i ta konfiskon komplet firmën, me vetura, me firmë, komplet qka i ki Pa, pajisjet e ditë mëre kush firmës. jena na, ej. Ajt let vjen. Vesh Gjatë let ju me vjen. prit si burrat, let vjen. Okej, zotë Ajt. një me mu nuk i Ajt problem, si unë jam veshoj. vesh punëtor këtu. Po Ma kejt kejt vesh vesh punëtor punëtori ishi ishit ti, jo. apo merr vesh ajo ti? Unë veç e kom obligime të Apo kalzue. merr, shuj asni zonë Ma hiq ta, vesh let vinë edhe ata qëtu Mohamed. si ti njo ka njo rënd t'i paluja, morë veç. Zotni, zotni, musun zëj, zotni. Nuk jam Shuj, këto në shuj, shuj, shefi. Mohamed. Shuj, Ta, hiq, et, et kush. Mohamed, ec li, se s'ja vlin. Se s'ku t'zujn Pa, kur me ardh. pe marin senet, pe Po marin dhe, po po. qëshja. Po mërë se e pat bo baba këtë në mi marë. Hajde, hajde, shkujna. Mohamed. Hajde Apo kush? shkojna dhe market i kem do punë dhe tani Hajt. shkojna në shpe atje. Në firmë të une. Që u blim edhe një sneakers loq aty se lujta. Ka Po, roshe që pak më ka bo nervoz ma ka lujt trumë një nërvaz shkit. edhe mu në banë jam o që s'ka duf me nëzirë revolverin atë. Dhe po thunë anë dhe mërojnë policia. Allah e qasë ndodhë, qasë s'ka. Apo nalëm qëtë A, pra. po ajbe po shnash. Po nëllëm. Hajde qëtë. Që mos kone e Red Bull anë e sen shtu, merëm diqka. Hajde, hajde edhe ti. Anal, telefoni kur ndo Për kuku me? ata. Kush? Vallaj ata të bankës. Jo bre Shush, qfar. shush, shush. Alo? Alo, përshëndetje. Jemi prej Përshëndetje. bankës. Maherët që e buni një kërcënim ti me orën, dhe me thonë i kena që komplet pajisjet bagira sene për me rënu komplet firmën e ju. Dhe me thonë, kur shkoni një shpe, veç nuk keni firmu. Jeni sigurt? Sigur tjena, dhe me thonë pajisjet janë të punu atjet për rënimin e firmës ju. Vallaj, bofsha mi zon, është kush dhe zekerin. Mera, shpejt qa bo. Dhe zë dhe zë dhe zë dhe na paska një bagjera atë Pe këtë pe pe rafsh me pe tuk pe nga pe kam pe bosh pe pi. pe inshallah. Vallaj, që të më thakë kënë telefon. O, pa te vra, që të minikin që po punan që atojnë bongë se lo, mojnë men. Ja, mama.
Hei, dette er sjurom. Han Allah har i han vetëm, rëzua inshallah. jo. Inshallah veç kanë prej kënaj sen. Që që po thëm, bi, po... Po... Qo kam bo mëre? A, pa. Rafsh me Ashtë tu, mëre në kush. regull kja? Që ka qpejt, a? Aj, me tët. Po, pasha... Që ka bo, që ka dit mi maru shpijave. Trim, bre, të isha mas merkre dit kush. Trim, se keme nashti mbelo. Shërë mërë që atë bën bonka. Shërë që atë bën bonka. Kuku, balukër ma pas kanë myt. Ku? Vesh pak, kuku kush. Vesh të nëzire telefonin. Alo. Ale, përshëndetje. A jeti i bon kësë që më thërshë e porës? Po, be, po, e. Që që po thamë, ketë halat i kombo. Vesh balukën që ma keni vëra. Moj në men, komplet stopi, tren, kalash kombe, ku mi imon në men qëto, qëto kurës ja u foli. Ta kena rej balukën kobëlt kablovikit, ta kena rej, ta kena myt. Kabot, kablovikit, komplet stopi, të kombe, ku mi jamrët vesh, edhe Mohamed, ty, lulluk të nale, balit, nale, ku me tërë, nale sa a qa telefon, vop nale. kush. Po qysh bre Mohamed, një lupë e vajtën, a qëre, qëre, kitë fermën, ma kam prish, kitë shpijat, shpijat, kirët, Oj, maturat, mirek. e qysh një lupë, një baluk, ti po thu, ku mi u myt. Që që po thamë? Pe po të bëj. A i vro, rënë ty për të takom lënë. Ma në men. Së zgjedhja. Zgjedhja ma e mirë është, Mohamed, me shku te graniti shoku jon. Kush? Te graniti shoku jon, ai na bën zgjedhje 100%. E po valoj, ai ai der, ai ko idea, ko pore, ko pasuni, ko kiti Hajde, ko etim ka dole shtu. ai. E të mdash ka dole nda shpejt se Qeh, na kan rot veç ka tjepën shoku na dhim kan ma. lon. Qeh, ka shoku ne pula, me pula na kan lon. Ma Kejt, pullat bre, sos të kejt, në nga lënë. krejt, kejt, kejt. Që më edhe dera t'i kanë mytë. Ljapt. Tuk zumë kure hajtë. Këto si pas kanë vy, këto si pas kanë marrë. Një valaj rash me tuk në kam po, po... Edhe do Që shabë benzin e bëta. pas kanë lonë të marrë me veti, në ashtë të na vynë. Po mere se në kalonë edhe benzinin e kalonë. Masi Edhe në një pas dhurat ma kanë lonë. pas kanë lonë. Një dhurat ma pas kanë lonë, një maqinë të sharë dorës, ku beti që kanë lonë shtë. Ja, Kam baj s'ke gore me shabat, neve për veç pesë. graniti. Graniti, graniti, krym pun. Graniti krym Bile, pun. bile me mujt me nashtim pun, a i dikon që aty më cilë ka... Ka vorja, ka ferma. Merëmësia më na pranu ato. Kaj valoj, Ta në e shola. tjerat. Hajde. Hep, E largë është a i marashta. shola mërim ka mëngjesit a i. Me siguri më rrim. U dhe gato, ka moli kemi ra. Po bre, qa me bo? Hajde vazhdojmë, ka dole E, shtët, ma, qa me bo? kush, ma, kush, e thoi që abre ma si kredit, pre se kemi na qitë e loshe, po ti smershe vesh. Nuk i qa ban, Mohamed. Duhet, o mu ka dufta i kredit. Po nuk e kom prit pe bon, ke kitë sen kor. Mi Po Allah ma ju e dash ke me që prit. është, që e kërcenu vete ato edhe që, qes. O, pa i vrara në ty me ne kom lo. Ja, Se lo me që ta është kashtë. vraj. Vraj Ja krejt me mire tani. ki, ta është vroj që atë dush, ata e kam bot vetëm, rrafsh me tokë. E gjasht ke rejken pos, kejt. Uha. Kisha ban, ja. Kush po thu që graniti ka para? Po, sigur, nashta Ai bile na një shala. mën. Ja një se Shala dhe bilim shiva, pun me kina i nashtim. qodra, ja. Jo. Shala bilim pun me nashtim se kem me Shala, 0-0 shala, ola. këgja, këgja, shak e kena, tash nuk i di Vaj. qa na, thët, o, Lea tu, ferma cenën, qërja plus ferme. kerët nga kanë morë krejt. Nga kalon pa Qërja kerë pas tenë. pomjën ferm që që ka bo. A, pa, a i ka renët kjo Na pasha i kanë zotë. desh që shtët një fjole publit, na kanë desh. I shola për na bëna i qarë dhe kë E granitin. shola, valla, e shola. Apo vrapojna pak se që të do më Po na ja, voqëll. usëm sprint se... O, qërja, qërja, këtë Ku mërë naun më të konë kjo mirë. mërë? Se kjo të naun do Kja? bjek të ku e di njeri ku ka in këto. Ku me dit Kjo na i far kere ato jasë. Vesh mi amor na i kerë që atë me shku, me lyp, që atë shtë malë që e pas ka burin. që 6-7 loj kapa. A, që Opa, opa, graniti. opa, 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 U, qa? granit burri. U, Më granit! djem bre, po që ajni dol pa qadër shtë. Po Ma, na pa nxoni qadër të. shiju, bre, na nxoni shiju rrugës që të...
Qyshjet e a e mirë. Mirë, pak me një farë gripi, po mirë. Po a Ja, vaj, qysh... të Shumë e merë me drejnë ble. ka papu. Qfar gripi brev, Covidin a? Valla, i zdi qave, shmirë Ish jam. olla Covidi a se... Edhe bletë pas ke bo granit burë, a papa i ke Po, bo rajmen pas po, shalë që e zot. mirë, që këshëra, këshëra këto, që rëma mi oltën edhe vesë, kanë bo, Oh, ka pak paske, mirë. po Po shkon mirë, shtret super. kila mi oltës. Trajt po, po në se shes, e kam bish për veti, jamaj. Ato këtë ndaj kush për i lo që e lyp, se shes. Ja, ti Jo, la mirë ki. shumë mire, pas ke bo investime se që nja 3 muj mos si nga konte ti këtë. Valla, Jena po, ort kena normal. një mu ka herë që shtu, po... Ja, po, e kom bo, e kom shti edhe bletash, edhe dosen e tjera që shtu, Qërja lullit, mame, qërja. i kom shit gati krejt, i kom therë kejt kofshe, i kom pos, i Granit, kom mor treja. po... Kontrojmë tim, po na ke morë me një halë. Ma mur Fal, menja se fal, ty. Mohamed, fal. Për Oh, qef ty bëdel. e pik qivit, me dorë me shurë, se veç unë e bëj këto, këshire. Po vra, po të vrejë edhe pas ke përshtot me shqit këmishën të e mbëllë. A mi jep shtë shurëse? Ti jap, masit nga kryin qëtë punë, se ti jap. Nuk ma qës A ti ne, jap. hajt, hajt ka dhe ma shpejt sa se bënëm Ty qëtë. ky, kusha Dhe që shte këtë nolli s'jem. qëtë punë pën Nale dhe bre shti sen. timen Nale. Vesh, rruje po që ato ma hargja. blejt, mës po na hojnë. A, Po po. po... Apo na shtindin kund me na i dhom shpi se shi jo ka bjen edhe Hajde, pak puna. hajde për mas, hajde Pala, se bëll mirë edhe shumë. qaj gotja. Nuk penin Nes, shi jo nes, në nes. granet e hesh, a? Se Edhe në për tema shi është po punon. eron. Paj, jam e shi jo vesh mirë të banë. Po mëre, qështja. Na shta për ma jek që të grep. Na i sen bosh që kështu ta kem mjell. Jo, e kam plan ka fundi mujtë, mjangës. A, okej, shumë mirë. Dhe po qelet një market i ri ka fundi mujte, kës me që atër për mëna një njës. Super, për Go qeli granit. që Për dhejës e të qa, gjatë. për qa keni orë? Qyre, që kjo kusha dosti jo të dosti jem, o ras kredit dhimfit. Pre, se Kalla qa, po, qa e keni orë? vërtet Dhe e. me ato pore? Edhe që ka po leti, ka pas një ide po i dështoj. Edhe s'ka pas mi o këthy porët, jena ras në pyt, s'kemi o këthy porët, në kanë marë komplet me kere, me ferë, me shpia, ketë në kanë lonë culak di. Veç ne shpina këshin lën. Edhe ato shpi të Na pulav. shpi, bë, atë si shpi, as mobilja, as televizora, as shtrata, kit, në kanë fshin, kit, Po kështu m'vjen me pash në kojt, kanë. po m'vjen me kojt, po m'vjen Ma granit. loj, se Ma, qështë ma, anë ma, kështu. ma, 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 Pak problem. ma, ma, në odja, ma, në Ma loj, suspans, me ma, pash në zotin sa. Al, burri me kojt, ma, nuk ja, e bur, di. Që më në shtë shtë, haj pur me në shtë, jaraj sara. Pun? Ja, olaj, pun s'ka një herë, ta është puna Allah pështë edhe t'kam. paftë u fatkua. Pan Pa qa mi ko... është ti, A vish ko mi nëj është ti me ven... flejt me mu. A vesh me Un flejt, mi a? e një mu, pret me nej qa mi e një mu, juve. Ty po t'i gjeni për pantol t'gotë, se ka ke me t'pata. A log që Sa me pe, bo me ta? ty... valoj, mos më bë hurë që është, me dollë në shurë se Mire hurë ki. bosh. Ja Ja, moren, ja mirë, moren, ty... ja moren në pantulla që i patë. E E pa ta ty, Versace. bon ka për t'lion. A A, dhe valo. qene me të një shpit pula. Po, që ato i na mitë. Ty, mëj më të epë një parfum të të mirë që është për dhoma, edhe nuk e A ma një jep, njërën që atë. t'ka u që a ma jep Hajde vot. gore për bana. Jo, mërë burra, the me të një Na e mu. ardhëm me Gam, lip gam, gam, ndim se këtë me puna punu para i për gore ty. nuk o kush. Ti, granit. Valo, dhe E... s'ko punën, të hazova, O... vesh i tani me flejt me mu. Ane, se që ti ki ljop edhe i... Ana një atë 3-4 Vesh ljop, pak dhe të ka shkër kshej që një. dritë se u të rap. Alexa, turn on the light. Ai, shaj mirë. Flex të nga bo para syve fukareve. Ngo këto granit, ami 3 ljop se ti ngrej shak. Ej, që të zahu se që shkel ma një ku push. Mohamed, Dhe lip pëm me full ma kujdes me këta. fjallurin se na kena shak ta. Edhe shak Pre të veç ajgore, pak këta. ajgore puna. Ana di Pre shak qatë! Asë shka përret. Tërë t'jo li mirë ti me orëmën Opa. përsenu shpes ta qep. Ja, mo, granit, granit, Se tut na. cilën fyshek ta jep i kres. Po Kaldoj që kap jem bu, ec kaldoj, boj e kaldoj. bodhën bëj këtu. Ec, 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 nisë! O, po Ja, dalë jem punë. s'ka sen, ik, se Ik, përna ik, shumë, ik, ik, e kum di ik, që o mod kë, e kum di ti kush. ik, se...